Kur ne rikujtoj Muhammedin alayhi salam, kur ne e përmendi Muhammedin alayhi salam, neve na shkon mendja me njëherë tek çfarë zbritja, shpallja te të gjithë pejgamberët e Allahut xhallashanuhu. Të gjithë ishin të dërguar të Zotit, por për Muhammedin alayhi salam Allahu xhallashanuhu duke veçuar çfarë thotë: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ty o Muhammed, të kemi dërguar mëshirë për njerëzimin mbarë. Të ulemi si që jemi sante, kështu bashkarisht, jo vetëm këtu mi, po edhe në për xhami tjera, edhe në për shtepi tona, në për neje të ndryshme, me karakter rikujtimit të Muhammedit a.s. Sigurisht që është një punë jashtëzakonisht e mirë.